Kanë lidhje me deputetet, kanë dhe këto probleme që i kemi ne, jo të kësaj natyre, po që pa tjetër deputetin e, e duen që të ngërë probleme lokale, të iniciojë qështje qështje cilat lidhen me interesa komunitar. Të njoj mirë dhe, qështje po që do referoj. dhe roli deputetit i lidhur me elektoratin e bën më thjesht e gjë. Pa mërësi se dikush mund tjetë deputet në opozizve, se është vetëm qështjeve e futjes në punë, sepse e para punët në sektorin publik nuk janë pa limit e dyta një pjesë e mirë e janë të reguluara si pas ligjeve në fuqi dhe janë i në konkurencës e legislacionit shërbimit civil, pra dhe këto mundësit sa e zvoglojnë në i shokjëri letë themi ku dominon ekonomia private, por edhe deputeti opozitës, sidomos dhe i opozitës, ka mundësit në grej probleme po që ti ngresh problemet që i interesën komunitetit, duhet t'jesh i lidur me komunitetit. Pra shpesh njerëzit e lidhin me këtë. Dhe një korrigjim vogël se masë edhe këtu po pëlluem qik shumë shkur dhe fundit, kur themi shumë parti pak parti... Te cili slajt? Jo, te ti këthot, 60% e njerëzve thonë ka shumë parti, mm -hmm. 20% kam pak parti dhe nuk duon dy parti. Në faksh, sot në parlament i shqiptar, po bëjën i kalkulin tjesh, masë e më gabim, mund t'jen më shumë sa shumë mund, janë të pak të në, 6, parti. 7. Jo, jo, janë PSD, LSI, po pra, uh, PSD, partia Zodit Qej, PBD1, uh, partia Zodit Agronduka, Fatmir Mediu, do më dhe Republikania, dhe Mosgaboj, PD Uja, Mos tem të ashtë që edhe vetë partia demokratika është pa, pa, kërë dy, dy grupime tjera. Pra, nga pikpamja e fragmentimit politik, parlament shqiptar është, është plural, nuk është dy parti. Se pamërësi se konceptohet opozitë... Në me